Shkurtimisht edhe me ngjarjet më virale të ditës, do ta nisim me ambasadoren amerikane në Tiranë, Yuri Kim ka bërë bashkë shumë prej politikanëve shqiptar, të majtë të djathtë dhe përfaqësues nga dy grupimet e Partisë Demokratike, kanë qenë në darkën e organizuar nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në kuadër të 100 vjetorit të marrëdhënieve mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është kjo video e publikuar nga ambasada, shihet Meta Basha, Tritan Sheu, disa prej ministrave të jashtëm, Lulzim Basha, si që pat, Kastrioti Islami, Ministria Jashtme, Olta Gjatshka e të tjerë personalitete institucional në Shqipëri, ndërko, duket që aty janë diskutuar shumë tematika, arritjet historike të Shqipërisë, përfshirë për parimin e tranzicionit nga komunizmi në demokraci, rrugëtimi Shqipërisë në NATO dhe drejta antarësimit në Bashkimin Evropian, kryesimi OSBE-s dhe sigurimi një vendi në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Tani e lëm politikën e që është bërë bashkë në ambasadën e Shteteve të Bashkuara në darkën e shtruar nga Yuri Kim dhe shkojmë më tej me realitetin që jetojnë shqiptarët. Ka pasur reshje të dëndura të shiut, siç e keni parë sot, kryesisht ata që kanë qenë në kryeqytet, ka pasur disa përmbytje në Tiranë. Këto janë paktën videot që kanë qarkulluar sot që tregojnë rrugë të mbushura me ujë për shkak të sasisë së madhe të reshjeve që janë përqendruar në një kohë të shkurtër në qytetin e Tiranës. Nuk e di si ka qenë situata në vendet e tjera të Shqipërisë, por gjithsesi kjo është ajo çfarë është bërë shumë virale sot, përmbytja e Tiranës edhe rreshjet e shiut, të cilat janë rikthyer pas ditëve të gjata me temperatura të larta kohët e fundit. Ja, këto janë fotografit. Këto janë fotografit që tregojnë se si është përmbytur në një moment të madh shiu. Lana që ka dalë përsëri nga shtrati, ja, nëse nuk e identifikoni se ku jemi, është një foto e marrë në Unaz. Kjo është ura e lanës në fund të Unazës, shumë afër me pallatin me Shigjeta, edhe sasi shumë e madhe rreshjes, realisht një situatë mund të themi kaotike. Vim në zhvillime ndërkombëtare. A do doriqet Papa Francesku? Është kjo një pyetje që po qarkullon në rrjetet sociale. Një lajm më sakt për doreqjen e Papa Franceskut është konfirmuar nga Vatikani, por dyshimet janë shtuar pasi Papa ka emëruar së fundmi 21 kardinal të rinj, 16 prej të cilëve kanë të drejtë që të zgjedhin Papën. Sipas lajmeve në mediat ndërkombëtare, ai mund të ndjekë shembullin e Papa Benediktit, që u bë papa i parë në 700 vjet, që dha dorëheqjen vullnetarisht nga posti i tij në Vatikan. Dyshimet janë ngritur pasi shëndeti i Papës është përkeqësuar së fundmi. Shohim zhvillime të tjera. Nga Papa Francesku shkojmë tek Elon Musk edhe Twitter, një histori, një sagë gjata do ta blej, po e blen etj. Ndërkohë që lajmet e fundit thonë se nuk do ta blej kompaninë e media sociale, pasi sipas tij nuk janë treguar të gjitha të dhënat për llogaritë e rreme. Twitter nga ana tjetër ka fajsuar Musk për mosarritjen e marrëveshjes së shumë diskutuar. Elon Musk ka thënë se do të vazhdojë me ofertën e tij nëse gjiganti i mediave sociale nuk do të provojë se robotët përbëjnë më pak se 5% të përdoruesve të tij. Twitter tha se do të vazhdoj të ndaj informacione në bashkëpunim me Elon Musk. Kompania gjithashtu ka deklaruar se beson se marrëveshja është në interesin më të mirë të gjithë aksionerëve dhe synon të mbyll transaksionin dhe të zbatoj marrëveshjen e bashkimit me çmim dhe kushtet e rëna dakord në fillim. Nuk janë dhe kaq të thjeshta diskutimet kur flitet për blerje të përmasave të tilla. Lajmi i fundit për sot. Në qoftë se ndonjëherë nuk ju kanë lënë të futeni në ndonjë lokal apo në ndonjë restorant, me lajmin që do të lexojmë tani edhe që sigurisht është bërë viral, e ka marrë shumë komente në rrjetet sociale anë mbar botës, mos u ndjeni keq sepse kjo gjë i ka ndodhur edhe Justin Bieber, i cili së fundmi nuk është pranuar të hyjë në një restorant. Kjo tregon që paraja nuk është gjithçka mbase kemi mbi vlerësuar. Është Justin Bieber i cili nuk është pranuar në një restorant në Manhattan pasi nuk kishte bërë një rezervim. Ta mendosh, si pas medjave të huaja, Ylli i popit dhe modelja Hailey Bieber, që është bashkëshortja e ti, u trajtuan si çdo klient tjetër dhe nuk u lejuan që të uleshin të darkonin, përsa kon nuk ishin bërë një rezervim për një tavolinë. Restoranti ka njoftuar në faqen e ti se rezervimi duhet bërë 30 ditë më herët, pasi aktualisht nuk ishin as një tavolinë të lirë në dispozicion në çdo datë që ishte për para këti afati 30 ditor. Si që edhe nga foto, Bieber dhe Hailey janë duke dalë nga restoranti pasi kanë dështuar
që të kenë aty një tavoline, por këtu nuk u kanë bërë puna, as paratë dhe as fama e tyre ndërkombëtare. Këto janë pak a shumë gjarjet më të rëndësishme. Mos haroni, shkarkoni aplikacionin Euronews Albania për të informuar në çdo kombi të reat më të fundit nga vendi dhe nga bota dhe nesër në orën 17 përsëri gjithë përpara ekranit për të ndarë bashkë me gjithçka që redaksia e sotit do të përgatisë nga ky moment deri nesër që do të takohemi për herë të fundit për këtë javë sepse do të jetë e premte. Miru pafshim.